shkojt të vizitoj stadiumin olimpik Ademja Shari në Mitrovicë, por as atje krye parlamentari Kadri Veseli nuk hezitoj të flasë për temën më aktuale në vend. A i tha se nuk do të ketë ndarje dhe se kjo qështje nuk do të jetë temë diskutimi me dialogun Kosovë-Serbi, deri sa shtoj se Veriu është vetëm i Kosovës. Kjo është vendi i Kosovës, edhe shqiptarët e serbë ku dojnë Kosovë kanë me jetu. Kosova është një, dhe nuk ka verije ju. Nuk do të ketë ndarje të Kosovës asë njëherë. Dialogu cilin e zhvillojmë nuk do të jetë teme diskutimit ndarje asë njëherë. Së dyti, ne jemi duke komunikuar bashkarisht që komunitetet të integrojmë sa më mirë në shtetin tonë, Republikën e Kosovës. Madje Veseli tha se Kosova është Kosovë, derisa u shpreh se duhet të largohen ëndrat se vendi ynë do të ndahet apo të cunohet në ndonjë aspekt. Kosova është një, Kosova është bashkë, edhe le të largohen ëndrat e dikujt se Kosovën mund ta ndajnë ose ta cunojnë në ndonjë aspekt. E Ministri i Financave Bedri Hamza bëri të ditur se qeveria e Kosovës do të vazhdojë me financim të fuqishëm të projekteve në Mitrovicë. Ai tha se këto investime do të ndikojnë në zhvillimin ekonomik, njëherësh edhe në përmirësimin e mirëqenies për qytetarët. Qeveria e Republikës Kosovës, përveç që do të sigurojë financim të qëndrueshëm për objekte sportive, ne do të vazhdojmë me financimet të projekteve të fuqishme në Mitrovicë. Projekteve të cilat do t'ja ndrojnë pamjen Mitrovicës, do të kontribuojnë zhvillimin ekonomik të Mitrovicës dhe në përmirësimin e jetës për qytetarët e Mitrovicës. Ndërsa Ministri i Kulturës, Rinisë dhe Sportit, Kujtim Gashi, tha se po punohet në drejtim që stadiumi olimpik Ademja Shari nga kategoria e dytë të shndërrohet në kategori të katërt. Investime të shumta në veri, por edhe në jug paralajmëroi dje edhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, i cili përmes telefonit mbajti një ligjëratë të gjatë para të pranishmëve në një sallë në veri të Mitrovicës.